Dita e tretë e Kupës së Kosovës, finalja e ligës së parë, pra kupa për dy skuadrat, Bora apo New Basket, cila do të jetë skuadra që do të ngres trofeun e Superligës, pra Kupës së Kosovës ku një start 5-0 i New Basket. Hajosaj nën kosh, mjaft mirë me tabelë. Arrin të realizoj. Dragusha, shanon për tre. Pasimi mjaft i mirë. Krasniqi, një tjetër treshe. Sa mirë, kombinime të mira këto. Çojm ndërtimin e Zeqirit. Pasimi për Palushin, provon për dy, shënon. Edhe një tjetër Krasniqi, provon për dy, shënon. Topi vjedhur nga Hill, dalje shpejt. Çfarë edhe stepi fantastik. Pasimi shumë i mirë për Groshën, çfarë asistimi. Një aksion i Borës. Hajosa i kthyer, pasimi për Jefferson. Jefferson, Zekaj, kjo dyshe kombinon timeout Bostanjë. Top i bjedhur nga Anes Goshi, vjen ndihma Hajosajt, e zgjidh vet mbija zerin. Sa bukur aty rinon Goshi te drini Regja, që pasimi në brendësi për Regjan. Topi devijohet te Grosha, i cili arrin ta shfrytëzojë në vizje shumë mirë aty. Mashtruese. Përmirësohet Jefferson. Zekaj. Anën tjetër topi. Provon për tre. Zeqiri. 35, 36. Zekaj. Jefferson. Zeqiri për tre. Shanon për sëri. Fantastik. Aksioni fillestar për Borën. Azemi nga pjesa e lyer, shënon Hill. Shënon në sekundat e fundit. Azeri. Dy lojtarë në të. Gjen hapsinë për të pasuar te Palluçi. Provon nga afërsia, shënon. Zeqiri. Ishte i sakt për tre. Aksion brilliant. Shënon. Dhe 9 pikë. Parullar 3 asistime, Krasniqi për 3, shëron! O zhën New Basket. Luft shumë e mirë. Nga vërzia, Rinor Goshi. Në fakt është Alia, i cili shkon nga Hajosaj, shëron. Ron për tre, Goshi, shënon, Rinol, Goshi. Jefferson, provon gjuajtje për tre, shënon në rëvën, Tajis Jefferson. Të qire ka vjetur topin, situate shpejt në kundër zbritje, nga Bora që ka filluar tashmë shkëputjen. Në me Hill, Palushi, nga Fërësia, arrin shënoj. Provon, dhe shënon. Jefferson. Sa mirë aksioni, uj, kani me ngulitje. Zeqiri, te Hajosaj, realizon. Azeri, realizon në këtë depërtim. Jefferson. Shonon në këtë floater. Provohet për tre nga Dragusha. Bora, 10 kampioni që mbron titullin apo trofeun e kupës. Kampion në i dy fesh tashmë me radhë i kupës së Kosovës, ligës së parë, teksa